Sipas Dragan Sormas, prezidenti i Këshillit Euroatlantik të Serbisë dhe ish-zyrtari i SNS-s, tashmë është krijuar një situatë që po nxjerr ngadalë jashtëloje presidenti serb Aleksandar Vučić. Sipas tij, nëse ai heq dorë nga Rusia, do të humbasë elektoratin dhe pushtetin. Ndoshta jo vetëm kaq, nëse nuk heq dorë, do të humbasë pushtetin për shkak të izolimit ekonomik dhe politik nga anë e Bashkimit Evropian. Ktu kemi ardhur te më pikantja e çështjes. Gjermania i ka mbyllur derën Serbisë. Bashkimi Evropian po e mban atë me fije të holla, kurse Shtetet e Bashkuara janë të interesuara vetëm për t'i dhënë fund çështjes Kosovës. Por çfarë po bën ai? Ato që ai di vetëm të bëjë, Sormas thotë se ai po përpiqet që të shpëtojë lëkurën e tij. Sormas thotë se ai po përpiqet që të shpëtojë lëkurën e tij. Po i shet municion Ukrainës, por jo drejt për drejt, sepse nuk dëshiron t'i tregoj popullit se po bën diçka kundër Rusisë. Në mars ai pagoi 32.4 milion euro ndihmë për Ukrainën, por asnjë në media nuk e raportoi këtë lajm. Gjatë gjithë kësaj kohe ai shpreson që Rusia të fitojë, por dhe kjo është një shpresë kot për të, sepse në këtë situatë Europa do të ndërtojë një mur edhe më të madh dhe Serbia nuk mund të jetë në anën ruse të murit. Dëshmi për këtë është armatosja e përshpejtuar e Polonisë dhe ndërtimi i bazës më të madhe të NATO-s në Rumani. Blerja e paralajmëruar e avionëve luftarak nga Franca është lëvizja më e keqe që Vučić ka bërë ndonjëherë dhe tregon natyrën e vërtetë të qeverisjes së tij. Francezët nuk do të mbyllin sytë dhe do të shkruajnë asnjë kontratë. Qëndrimi i Serbisë është i tillë që dhe na duhen avion për të mbrojtur qiellin e Togos. Por të blesh avion të rinj pa blesh sisteme të reja të mbrojtjes ajrore, sipas Sormas, është ose marrëzi ose paturpsi. Kjo blerje nuk do t'i sjellë asgjë Vučićit në kuptimin politik, sepse Franca nuk do ta ndryshojë politikën e saj. Për ta, Kosova është shtet dhe Serbia duhet jetë pjesë e sistemit të ri që po ndërtohet për shkak të së ardhmes europiane. Prandaj është nevojshme të gjithë ata që i kuptojnë ndryshimin në kontinentin tonë, që kuptojnë se ardhmja vetëm e sigurt e Serbisë është në NATO dhe Bashkimin Evropian, të bashkohen të krijojnë një blok euroatlantik, një blok ideologjik edhe programor. Vučić me siguri do të humbas nga një blokim i tillë dhe do duhet shumë sakrificë durim, por jo edhe aq shumë kohë.